Një zyrtar është arakrues në pension për shkruaj kohët e fundit një mënyrë të mundshme me anë të së cilës vendi i tij mund të përfundojë duke u përfshirë në një konflikt bërthamor me anëtarët e organizatës së Traktatit të Atlantikut të Veriut. Kërcënimet ruse për një konflikt të mundshëm bërthamor me Perëndimin janë përshkallëzuar gjatë rrjedhës së ngjarjeve gjatë agresionit në Ukrainë, i cili filloi në fund të shkurtit të vitit 2022. Dhe zyrtarë të shumë të Kremlinit, udhëheqës ushtarak dhe propaganduës të medias kanë theksuar fuqimisht se armët bërthamore mund të vendosen kundër Perëndimit si SBA-ve, Mbretërisë Bashkuar dhe Gjermanisë, që vazhdojnë të ofrojnë ndihmë Ukrainës, megjithëse ekspertët dyshojnë se sa serioze janë këto kërcënime në të vërtetë. Në fillim të këtij viti, presidenti rus Vladimir Putin pezulloi përkohësisht pjesëmarrjen e vendit të tij në Traktatin e Përbashkët të Startit të ri me SBA-t. Dhe në mars njoftoi se Moska do të ndërtonte objekte ruajtje taktike të armëve bërthamore në Bielorusi, një vend i drejtuar nga lati i ngushtë i Putinit Aleksandr Lukashenko. Ndërkohë të shtunën Anton Gerashenko, një këshilltar i ministrit punëve të brendshme të Ukrainës dhe një komentues i mediave sociale, ndau një video të kolonelit rus në pension Mikhail Kodrenok, që shfaqej në një program lajme shtetërore duke diskutuar tensionet me kombet në detin Baltik. Ai paralajmëroi Suedinë, e cila ende nuk është antarësuar në NATO, por është në proces të përpjekjes për ta bërë këtë kundërsjelljes antagoniste ndaj Rusisë. Ai paralajmëroi gjithashtu se tensionet në rajon mund të çojnë në një konflikt pashmangshëm bërthamor me anëtarët e tjerë të NATO-s. Megjithatë, kjo në fakt do të çonte në një konflikt midis Federatës Ruse dhe NATO-s, tha Kodrenok, sipas përkthimit nga Gerashenko, dhe ky konflikt mund të jetë vetëm bërthamor. Suedia është në mesin e disa vendeve europiane së bashku me ato si Ukraina dhe Gjeorgjia, që NATO i një si antar aspirant. Ajo ka tentuar t'i bashkohet aleancës që në fillim të këtij viti, pasi u bllokua nga rezervat nga Turqia, por në korrik presidenti turk Recep Tayyip Erdogan hoqi dorë nga kundërshtimi i tij ndaj antarësimit të Suedisë në NATO. Finlanda u pranua zyrtarisht në prill, ndërsa vendet të tjera baltike si Polonia, Estonia dhe Letonia u pranuar midis 1999 dhe 2004. Disa ekspertë kanë thënë se antarësimi i Suedisë në aleancë do ta kthente detin baltik në një liçen të NATO-s, duke penguar ënd Rusin aftësia për të vepruar mbi të. Neni pesi marrëveshjes së NATO-s thotë se vendet anëtare do ta shohin një sulm ndaj njërit prej tyre si një sulm ndaj të gjithëve dhe do të ofrojnë ndihmën e nevojshme ushtarake në përgjigje. Prandaj një sulm nga Rusia kundër njërit prej tyre anëtarëve mund të çojë në një konflikt shumë të gjerë ndërkombëtar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribunë pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.